Pikom. Vazhdojmë me një kronik nga Shqipëria. Në Malsinë e Madhe u inaugurua Parku Natyror Rajonal i Shkrelit, i cili njihet si Porta e Alpeve Shqiptare. Parku i Shkrelit pritet të shërbejë ruajtjes së biodiversitetit dhe turizmit malor në këtë zonë. Korrespondenti ynë Plum Sulo ishte në Shkrel me kameran e tij. I cilësuar si Porta e Alpeve Shqiptare, Parku Natyror Rajonal i Shkrelit në Malsinë e Madhe është konkretizim i bashkëpunimit mes komunitetit të zonës dhe programit Gjerman Kabra për mbrojtjen e agrobiodiversitetit në zonat rurale në veri të Shqipërisë. Ky është parku i dytë rajonal pas atij të Nikaj Mërtur në rrethin e Tropojës, krijuar një vit më parë po mbi mbështetjen e programit Gjerman Kabra. Kryetari i komunës Shkrel, Ferdi Sterkaj, thotë se Parku Natyror Rajonal i Shkrelit, duke qenë një zonë mbrojtur, do t'i shërbejë zhvillimit të zonës dhe të ardhmes së saj. Vlerat që do të afrojë Parku Rajonal i Shkrelit do të jenë vlerat që do të jenë përjetësisht, këto vlerat që mbart edhe sot, sipas natyra, mjedisi, kulturën, traditën, mikpritjen e Shkrelit. Dhe besoj që kjo do të jetë një model i mirë, jo vetëm për Shkrelin, por gjitha Alpet Shqiptare. Unë sot kam kënaqësinë që arritme të realizojmë këtë projekt shumë të rëndësishëm, jo vetëm për brezat e sotshëm, por për brezat e ardhshëm. Dhe unë falenderoj gjithë aktorët që morën pjesë në realizimin të këtij projekti që ka zgjat mbi 3 vjet. Ndërsa për kryetarin e qarkut të Shkodrës, Parku Natyror Rajonal i Shkrelit është pjesë e programeve për zhvillimin e zonave turistike, duke shfrytzuar pasuritë shumëta natyrore, por edhe prodhimet e zonës. Deri para disa vitesh ne kemi pas një zhvillim spontan të resurseve turistike të këtyre zonave, kryesisht zonave malore, të cilat kanë një bukurie të jashtëzakonshme të vlerësuara në rajon dhe në gjithë botën. Para disa vitesh ne kemi miratuar politika ku i kemi dhënë prioritet zhvillimit të këtyre zonave. Dhe zona Shkrelit ka 4 fshatra turistik, është Arasma, Dedej, Boga edhe Reçi, të cilat dallohen si nga bukuritë natyrore, ashtu edhe nga bimësia, nga prodhimet lokale. Për drejtorin e Agjencisë Kombëtare të Zonave të Mbrojtura, Zamir Dedej, krijimi këtyre zonave të mbrojtura lidhet jo vetëm me zhvillimin ekonomik, por edhe nevojën për mbrojtjen e tyre nga vetë komunitetet lokale. Po i fjalë për një zonë malore e pyllëzuar, e cila ofron me habitatet e veta mundësira zhvillimit turizmit. Dhe kjo është qëllimi kryesor. Këto zona që quhen parqe rajonal krijohen për të ardhur pranë komunitetit. Zoti Dedej tha si krijimi i parqeve natyrore rajonal në Shkrel dhe Nikaj Mërtur janë një përvojë e mirë, por ai shtoi se bashkitë e reja që do të krijohen pas zgjedhjeve të 21 qershorit duhet të përcaktojnë fondet dhe strukturat e nevojshme për mirëmbajtjen e tyre. Parku Rajonal Natyror i Shkrelit në Malsinë të Madhe dhe ai Nikaj Mërtur në Tropoj janë frut i bashkëpunimit me programin Kabra të Shoqërisë Gjermane për Bashkëpunim Ndërkombëtar GIZ. Drejtori i këtij programi, Ralf Peveling, tha se programi Kabra synon zhvillimin e rajonit të Alpeve të Shqipërisë përmes një zhvillimi të qëndrueshëm duke shfrytzuar biodiversitetin që kjo zonë ofron. Dieses Projekt geht gerade in eine neue Phase und wir werden auch weiter. Drejtori i programit Kabra tha se edhe në të ardhmen do të mbështesë këtë rajon për t'i dhënë vlera ekonomike përmes përdorimit të qëndrueshëm të pasurive natyrore, pa i vënë ato në kundërshtim me njëra tjetrën, por në harmoni zhvillimi për interesin ekonomik të banorëve të zonës. Gjatë 25 viteve të fundit, edhe zona veriore e Shqipërisë ka pasur dëmtime të shumta, sidomos nga prerja paligjshme sipërfaqeve pyjore, fenomen ky që ka prekur edhe parqet kombëtare. Ndaj shpallja parqeve natyror rajonal synon edhe ndërgjegjësimin e komuniteteve lokale, si dhe bashkëpunimin e tyre në mbrojtje të pasurive natyrore. Parku Natyror Rajonal i Shkrelit përbëhet nga i territori pyllëzuar prej rreth 23.000 hektarësh me shtrirje nga 200 deri në 2400 metër mbi nivelin e detit, ku përfshihen edhe disa prej fshatrave turistik të veriut të Shqipërisë. Për zërin e Amerikës